Allahun e falenderojmë për ti falje, mëshirë dhe ndihmë kërkojmë. I lutemi Allahu Dhul Xhelal që të na ruaj nga e keqja e cila është pasojë e veprave dhe veteve tona. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përpos Allahu Dhul Xhelal dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Allahut dhe vula e profecisë. Allahu në Kur'anin famlart na thot: o ju që keni besuar, friksojuni Allahut ashtu siç i takon madhështisë së tij që t'ja keni frikën, et mos i gjej vdekjave dhe pse duke qenë musliman. O ju njerëz, friksojuni Zotit tuaj i cili ju krijoi ju prej një vetje, prej Ademit, e prej saj pra prej kësaj vetje krijoi dhe bashkëshortën, e prej këtyre dyve krijoi dhe shtoi burra dhe gra. Friksojuni Allahut me emrin e të cilit ju përbetoheni, mbajini dhe ruajini lidhjet farefisnore dhe jini të bindur se Allahu ndaj jush është mbikëqyrës. Fjala më e mirë është fjala e Allahut, Kur'anin, të cilin ja zbriti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe se çdo sajes dhe shtesë është refuzuar dhe bidat e cila të çon në dënimin e Allahut. Allahu na ruaj të gjithëve prej dënimit të tij. Të nderuar vëllezër dhe motra, nga bazat e besimit të muslimanit është të besojë në botën tjetër. Njeriu kur vdes nuk marron gjithçka me këtë jetë, por kalon nga kjo dynja në një etapë tjetër që Allahu Dhul Xhelal e ka caktuar, dhe ajo është jeta e barzakhut. Thot Allahu në Kur'an: wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. E pas kësaj dynjaje është barzakhu deri ditën kur do të ringjalleni përpara Allahut. E më pas vjen etapa e përhershme dhe e përgjithmonshme, ringjallja. Thot Allahu: yawma yab'athuhumullahu jami'a. Atë ditë thot kur do t'i ringjall Allahu të gjithë njerëzit dhe xhindet dhe do të llogariten përpara Allahut. Më pas vjen tubimi përpara Zotit Dhul Xhelal, krijuesi i gjithësisë, sunduesi i gjithësisë. Thot Allahu: in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda. Gjithçka që është në qiell dhe tokë do t'i vjen si rob përpara Allahut Dhul Xhelal. E më pas është llogaria. Thot Allahu: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdharan wa ma amilat min su. Atë ditë thot ku çdo kush do të gjejë çka ka bërë me dorën e tij, të mirë apo të keqe. E më pas vjen peshorja. Thot Allahu: wa nada'u al-mawazin al-qista li yawmi al-qiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a. Atë ditë kur do të vendosen peshoret e drejtësisë të Allahu Dhul Xhelal, atë ditë kur nuk do t'i bëhet pa drejtësi askujt dhe asgjëje. E më pas vjen shpërndarja e regjistrave të veprave të njerëzve. Thot Allahu: fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi al-aya. Ndërsa atyre që do t'ju jepen librat në të djathtën do të krënohen përpara njerëzimit ditën e tubimit. E më pas do të vjen ura e siratit. Thot Allahu në Kur'an: wa in minkum illa wariduha. Nuk ka për jush vetëm se do ta përjetoj këtë etapë të vështirë. Dhe në fund vjen ose xheneti ose xhehenemi i përhershëm. Thot Allahu: fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Një grup do të shkojnë në xhenet i përhershëm me mëshirën e të Madhit Zot, edhe një grup tjetër, dhe ato janë shumica, do të shkojnë në zjarrin e xhehenemit. Allahu na ruaj prej zjarrit të xhehenemit. Sapo jam kthy nga haxhi, një shtyllë madhështore e kësaj feje të Allahu Dhul Xhelal, ku në këtë shtyllë, në këtë adhurim shfaqet madhështia e Allahut në dimensione të ndryshme, shfaqet modestia e njerëzve që i binden Allahu Xhelle Xhelaluhu. Të nderuar vëllezër, nga vështirësitë e haxhit dhe haxhive është temperaturat e larta që janë në ato vendet begata, ashtu siç dikush për jush mund edhe të bezdiset në këto minuta duke dëgjuar hutben e xumas, të cilën e ka obligim ta dëgjojë, duke mos përshpëritur dhe duke mos folur me asnjërin djasta dhe majtas, as duke kritikuar ndonjërin i cili po bën mohabet apo po i jep përgjigje telefonit. Paramendoni o vëllezër musliman, vështirësitë e ditës llogarisë, e ditës së gjykimit, dita e gjykimit, e cila ka dimensione krejt ndryshe nga kjo dynja. Yawma tubaddelu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat.
atë ditë kur toka do të jetë ndryshe nga toka e dunjas dhe qielli. Prej fazave dhe etapave të asaj dite është pritja për të filluar llogaria përpara sundusit të gjithësisë, derisa njerëzit nga halli i madh do të shkojnë dhe do të drejtohen duke kërkuar prej pejgamberëve të Zotit që të ndërmjetësojnë tek Allahu, që të fillojë çfarë? Që të fillojë llogaria. Thot pejgamberi i Zotit: "Tadnu shamsu yawm al-qiyamati min al-khalqi hatta takuna minhum kamiqdari mil." Do të jetë pranë kokave të njerëzve dielli, disa milje pranë, thot. Edhe ka për tyre që do të notojnë në djers. Mirë po këtë situatë tepër të vështirë do të ketë edhe njerëz që do ta kaplojnë, apo nuk do ta përjetojnë me këto vështirësi. Pse? Sepse janë miq dhe mysafir të Allahut. Yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahmani wafda. Atë ditë, thot Allahu, do të ringjallen edhe disa njerëz si musafir të Allahut xhalla xhelaluhu. Për miqve më të veçantë Allahu dhul xhelal, do të jenë edhe 7 kategori që na ka tregu pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam, të cilët do të jenë në hijen e arshit të Allahut, fronit Allahu dhul xhelal. Ti, vlla dhe motër nderuar, me vullnetin tënd të lirë që ta ka dhënë i Madhi Zot, mundet që të radhitesh në një apo më shumë kategori, të cilët do të jenë në hijen e fronit Allahut, ku nuk do të përjetojnë vështirësi ditën kur do të dalin përpara Allahut. Dëgjoje, i nderuar vëlla dhe motër, këtë hadith i cili të motivon për të shtuar veprat e mira. Në Sahihun e Imam Buhariut, Ebu Huraira radhiyallahu anhu thot pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam: "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, al-imamu al-adil." 7 kategori për njerëzve do të jenë në hijen e fronit të Allahut atë ditë, pra ditën e gjykimit, ku do të ketë hije përpos kësaj hije. I pari thot është prisi i drejtë, i dyti thot është një i ri i cili është rrit dhe e kalon rinin e tij në adhurimin e Allahut. I treti thot është një person, mashkull apo femër, i cili e ka të lidhur zemrën e tij me shtëpinë e Allahut, me xhamitë e Zotit. I katërti thot janë 2 persona që e kanë dash njëri tjetrin për hatër të Allahut dhul xhelal, edhe kur takoheshin dhe kur largoheshin. I pesti thot është një burr, është një djalosh të cilin e ka josh një femër e cila është me pozitë dhe me pamje dhe bukuri për të rënë në imoralitet, mirë po atë e ka pengu frika ndaj Allahut xhelle xhelaluhu. I gjashti thot është një person i cili jep sadaka dhe bamirësi, aq fshehur azi, sa që e majta nuk e merr vesh se çka dhon e djathta e tij, dhe e fundit thot është një person i cili e përmend Allahun në vetmi dhe i rrjedhin lot prej syve nga frika dhe dashuria e Allahut xhalla xhelaluhu. El-imamu al-adil, prijesi i drejtë. Jo rastësisht, i nderuar vëlla dhe motër, pejgamberi i Zotit e ka rënë ditë të parin prej këtyre 7 kategorive, udhëheqësin e drejtë. Në të gjitha instancat që mund të jetë dikush, nga niveli më i lartë deri tek niveli më i ulët, nga udhëheqësi një vendi deri tek udhëheqësi një familje, sepse nëse udhëheqësi apo prijesi do të jetë i drejtë, do të mori të drejtën gjithçka në shoqëri, edhe e kundërta. Thot Fudail ibn Iyad, i thot: "Law kanat li da'watul mustajaba la ja'altuha lil imam." Nëse do të dija që e kam një dua të pranuar, thot direkt, thot do ta veçoja, thot do ta bëja këtë dua për prijesin e vendit, për udhëheqësin e vendit. Kjo fe madhështore thret për drejtësi, sepse Allahu, o vëllezër musliman, është i drejti, është më i drejti. Drejtësia është prej cilësive të Allahut dhul xhelal, në veprat e tij, në fjalët e tij, në gjykimet dhe në ligjet e tij subhanahu wa ta'ala. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Janë të përkryer, thot Allahu dhul xhelal, fjala e Allahut në sinqeritet dhe në drejtësi. Allahu krijoi çdo gjë në bazë të drejtësisë dhe harmonisë. Nuk i krijoi qiellin dhe tokën vetëm se me drejtësi. Ai nuk i bën pa drejtësi askujt dhe asgjëje, edhe pse i gjithë sundimi është në dorën e tij, i gjithë universi është i tij, e gjithë madhështia i takon atij subhanahu wa ta'ala.
i drejtë në gjykim, i drejtë në furnizim, i drejtë në krijim, i drejtë në dënim, dhe i drejtë dhe i mëshirshëm në shpërblim. Wala yadhlimu rabbuka ahada. E kurse si Allahu nuk i bën pa drejtësi askujt. Allahu shpërblen të mirin më shumë të mira, e dënon të keqen me një të keqe. Do t'i mbledh ditën e gjykimit të gjithë njerëzit dhe gjindet, nga Ademi e deri tek i fundit, besimtar dhe jo besimtar, të pasur dhe të varfër, dhe do t'i marrë në llogari në bazë të drejtësisë së tij. Ne sot jetojmë në një kohë ku konceptet jo vetëm që kanë ndryshuar, por kanë deviju dhe kanë degradu. Jetojmë në një kohë ku fshihen dhe mbulohen të vërtetat. A jeni tu e pa, o vëllezër, se si shfarosen popull, shfaroset një popull mbar, të ri dhe të vjetër, gra, burra, fëmijë, shfarosen në sytë e kamrave, në sytë e ndërkombëtarëve, dhe askush nuk flet, askush nuk guxon flas, madje askush nuk e miraton padrejtësinë dhe shfarosjen që po bëhet, askush nuk e man krahun e të vërtetës. La ilaha illallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith, badiru bil a'mali sittan, thot boni veprat mira përpara se të vinë kohë të vështira, përpara se të vijë një kohë, thot, ku qeverisjen në shumë vende do ta kenë mendje lehtet, të padrejtët, zullumqarët, në një kohë, thot, ku do të shtohet rendi, po nuk bëjnë funksionin e tyre, në një kohë, thot, ku do të shitet gjykimi gjyqësor, do të ketë abuzime dhe mashtrime, në një kohë, thot, ku do të ftohet lidhja farefisnore, në një kohë, thot, ku nuk do të ketë vlerë gjaku i tjetrit. La ilaha illallah. Në një kohë, thot, ku Kurani nuk do të ketë funksionin e tij, edhe pse Allahu e ka zbrit si manual për të jetu jetën në bazë, në konform të ligjeve të Allahut sunduesit të gjithësisë. Muslimani e ka amanet ta përhap të drejtën, ta përhap të vërtetën, ta përkrah atë dhe të maj anën e të drejtës dhe të vërtetës, ta luftojt pa drejtën, të kotën, krimin, zullumin, me aq pozit dhe mundësi që të ka dhonë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Thot pejgamberi i Zotit, innal munqasitina inda Allahi ala manabira min nur. Të drejtët janë në minbere prej drite dhe nuri ditën e gjykimit. Prandaj pejgamberi i Zotit e ka rëndit të parin prej 7 kategorive që janë miq të Allahut, ka rëndit prijesin e drejtë, ai i cili gjykon me drejtësi, për shkak se drejtësia është morali të mëdhejve, cilësia të devotshmeve, rruga e shpëtimit në këtë botë dhe në botën tjetër, është atribut dhe cilësi e pejgamberit Zotit sallallahu alaihi wasallam, i cili mante drejtësi edhe në familjen e tij, kur ishte nevoja për gjykim të drejtë, gjykonte me të drejtë. Ishte cilësi e shokëve të pejgamberit. Ebu Bekri radhiyallahu anhu kur e mori udhëheqjen, çfarë tha? Ja ejuhan nas, qad ullitu aleikum wa lastu bi khairikum. O njerëz, tha, më është dhënë gjykimi dhe udhëheqja, por jo se jam më i miri për jush. Fa in ra'aytumuni ala haqqin fa'inuni. Nëse më shihni, thot, si jam në të drejtë, më përkrahni dhe më ndihmoni. Wa in ra'aytumuni ala batilin fasaddiduni. E nëse shihni se rreshkas, thot, më kritikoni dhe më korrigjoni. Ati'uni ma ata'tu Allah fikum. Mu bindni për aq kohë sa unë i bindem Allahut. E në të kundërt, mos mu bindni, thot. Ala inna aqwakum indi ad-da'ifu hatta akhudha al-haqqa lahu. Më i forti tek ju, thot, është i dobti, derisa t'ja jap të drejtën e tij dhe e kundërta. Të dytën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka rendit dhe nuk do ta zgjas një djalosh, thot, një i ri që e kalon rinin e tij, djalë apo vajzë që e kalon rinin e tij në adhurimin ndaj Allahut. Një djalosh apo një vajzë që është eduku me bindje ndaj Allahut dhe adhurim ndaj Zotit subhanahu wa taala. Është eduku dhe e ka rujt rinin e tij apo të saj larg harameve, larg imoralitetit, larg alkoolit, larg drogës, larg gjithçkaje që e zemron Allahun dhul xhelal. E treta, thot,
është një person I cili zemrën e ka të lidhur me xhamitë e Allahut. Kudo që të jetë, në çfarë do lloj situate që të jetë, ky njeri I vjen në mendje her pas here xhamia. Ku do ta gjej xhamin? Ku do ta fal namazin e drekës? Ku do ta fal namazin e ikindis? Sa larg është xhamia në atë vend e me radhë. E ka të lidhur zemrën e tij me vendet më të pastërta të cilat janë xhamitë e Allahut dhul xhelal. E katërta, thot rajulani tahabba fillah. Dy njerëz që e duan dhe kanë dashur njëri tjetrin për hapër të Zotit. Për asnjë lloj interese prej interesave të kësaj dynjaje, e cila është e përkohshme dhe jo e përhershme. E pesta thot një person, një djalë apo një burr, të cilin e ka josh një femër për të bërë haram, mirë po e ka larguar nga harami atë frika ndaj Allahut Gjelle Gjelaluhu. Njeriu kur I friksohet Allahut, nuk pritet prej tij vetëm se mirë, vetëm se hajër, vetëm se dobi dhe drejtësi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kategorinë e gjashtë ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith madhështor, thot: "Wa rajulun tasaddaqa fa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu." Një person I cili kur e nxjerr një bamirësi, kur e nxjerr një sadaka, e fsheh atë ndaj syve të njerëzve, aq shumë sa që e majta nuk e merr vesh se çka dha e djatha e tij. Prej dobive në dynja përpara botës tjetër, prej dobive të bamirësisë dhe sadakas të nderuar vëllezër dhe motra, është se ajo kuron sëmundjet. Kuron sëmundjet të cilat ndoshta dhe doktorët janë ndalu dhe janë dorëzu. Thot pejgamberi I Zotit: "Dau mardakum bis sadaka." Kuroni sëmund të smurit tuaj duke dhënë sadaka dhe bamirësi. Thot një hadith tjetër: "Kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuhkama bayna an-nas." Çdo kush do të jetë në hijen e sadakas dhe bamirësisë së tij derisa të gjykohet përpara Allahut. Ai që jep sadaka ka hapur një numër llogarie tek Allahu, por jo me lek apo me euro, por me shpërblime, me sevape tek Allahu, jo 1 por 1 me 700 dhe me shumë fish sa don Allahu Gjelle Gjelaluhu. Thot Allahu në Kur'an: "Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat 7 sanabil." Shembulli atyre që japin kontribut dhe bamirësi për hatër të Allahu Gjelle Gjelaluhu janë si shembulli asaj fares të cilën kur e mbjell nxjerr 7 kalli dhe çdo kalli ka 100 kokra. Dhe Allahu ja shumë fishon atij që don edhe më shumë se 700 fish. Sadakaja që jep, sa do të jetë vlera e saj, të cilën ti e jep, përpara se të arrijë në dorën e nevojtarit, përpara se të arrijë në dorën e fukarait, ajo arrin në dorën në të djathën e Allahu Gjelle Gjelaluhu, ku ai pastaj kujdeset për sadakan tënde dhe e zhvillon atë derisa ta gjesh ditën kur do të dalësh para Allahut. Këtë sadakat vogël do ta gjesh në sasinë e maleve dhe do të çuditesh. E kjo është madhështia e Allahut. Kjo është mëshira e Allahut Gjelle Gjelaluhu. Kategoria e fundit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat 'aynah." Është një person, qoftë mashkull apo femër, e rëndësishme I bindet Allahut dhe I nënshtrohet Allahut, e jeton jetën në bazë të urdhrave të Madhit Zot dhe largohet nga haramet, I druhet Allahut dhul xhelal, derisa kur është në vetmi, thot, nga frika për të Madhit Zot, po dhe nga dashuria Allahut dhul xhelal, I rrjedhin lot prej syve të tij. Kjo është shenjë devotshmërisë, kjo është shenjë besimit të pastër në zemrën tënde nëse të ndodh. E lutim Allahun që të na bëjë për atyre që I friksohen Allahut Gjelle Gjelaluhu në mesin e njerëzve, po edhe në vetmi. E lutim Allahun Gjelle Gjelaluhu që të na bëjë për atyre që qëndrojnë me të vërtetën dhe me të drejtën, e përkrahin të vërtetën dhe të drejtën, dëshmojnë për të vërtetën dhe të drejtën. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Qoli salavatëm I pejgamberin e Zotit duke thënë: Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Aqimis salah.